Hello, baby. Rri rahat, po, do rri pa karën, po rri se kam duru 3 ditë. Duke se erdhe. I kemi. Eh? Is now? Okay. Erdhën pastrusët. Ti shohim mirë si janë, isha kanë që mirë. Është sa i shumë tut është. Allah. Erdhe sheqera. Pastroje. Pastroje qembe e qene. Po natë shifsha robt. Tashi, kështu është kur i shet shpirtin djallit. Sa shtëpi e bukur ashtu, a? Po jo më keni shajt mua. Më keni shajt. Rri 10 euro, marrë unë lekët. S'të do mo njeri. Më keni shajt, jo më keni bo për faqe të zezë. Por jo lali se 2 ditë kam për në tu, se s'do paguaj qimet e kokës në Egjipt, unë ja, plasi kare. 2 ditë do rri. Jalla shofer, jalla. Këtu ndihem në shtëpi time. Ata kisha këtë shtëpi në Itali. Ata kisha këtë shtëpi në Itali. Po e me qik portën e. Isha të gjatë kar. Më la pa kar kjo. Isha të përku. Ca roçka, ca në Instagram, ca atje në Tinder. Kurve? Kurve? Ku qke? Se po më shani 10 euro i kurve? Ku qke? E di e kam zinxhirin hap se isha në banjo. Po i ra kë. S'po e më dot, nuk di çfarë mund të kam. Ka hyrë mrena. Ja. E di që isha hap. I ra ky derë babao. Unë s'po e hiqa, s'po e ngrija dot, ky babao. A, këtu ndihem parajso në zemra. Sa do bëj shefun. Ha do bëj fol. 90 euro jeto si zonjë tu. Do me pa pishina në Europë. Më keni degjeneru dje par dje 10 euro, 10 euro, atë qifsha robt. Ose, o lal, unë i kam provu gjitha në jetë. Kam gelun për vilatë. Ha? Unë i kam provu gjitha në jetë o të vraftë zoti. Qam ngel mu? 90 euro, kam i gazeba aty. Sot kena video. Gjene kart, 2 metra kart tani, se do bëjnë një video të bukur në zemra për klientat e mi. Do i knash gifterat. Giftera, nga e doni qirjen, t'ja tregoj prap shtëpinë se erdhi shoqënia ime. Kam bo dhe video, na? Këtu kemi banjën, vabe, prit se kur tregon halën del tabelja. Kemi një dysh doppio, dysh. Sonde kemi një dënim, a? Se do nxjerr lekët unë. Në pishinë, zemra. Këtu o dhoma parë, këtu o studio, kam ble shtëpi o njerëz. Kjo është dhoma ku unë studioj. Është studio ime aty njerëz. Kam ble shtëpi, rafti. Kjo është dhoma kalamajve, do vej edhe një krevat tjetër së shpejti. Pastaj, këtu kemi sallonin, e kam arreduar njerëz gjithë të kohë. Kam qenë duke arredu shtëpinë time në Egjipt, në Cairo, New Cairo. Kjo është dhoma ime edhe burrit tim të ardhshme. E kam kompletu si çdoja unë me pasyra gjithanej. Këta do ta hap pastaj, kemi gjithë elektrike. Ja, kjo është shtëpia ime, zemra. Kam punu tërë jetën, kam nxjerr pjetin tërë jetën për me blej të shtëpi këtu. Okej? Mos e lësho shkopin. Këta janë punëtorët e mi. Punoni qena, biri qena. Shikoni, kjo është shtëpia im. Sa po hym në shtëpi e re. Oh. Oh. Oh, tani flitet mirë këto. Kjo është kështu, kupton. Sa po e bleva. Sa po hyra te shtëpia e re. Shikoni si e vura dritat më zemra, shife. Fal, kjo s'është dritë. Kjo, kështu i kam dritat unë me touch. Me touch. I keni kështu ju me touch? Si keni? Edhe këtu do rri, këtu do punoj unë. Do punoj i herë ke zyra, i herë këtu do tall rroçkën. Qa të bëj? Ma ka bo Zoti rrisk. Allah, Allah. E kështu, që një shtëpi të hajrit, ë? O goca, unë jam për aventurë. Unë me hik në Bangkok, unë nuk do marr luks. Me hik në Kinë, unë s'du luks. Me hik në Miami, Dubai, Paris, varet ku shkon, a kupton? Qa luksi do bëj unë në Egjipt, ku këtu jetojnë me 3 euro dita? A kupton? Gjithë unë do ju mësoj juve. Laj kokën. Do ta lajmë pishinë pastaj zemra, nuk do shkojmë parukeri unë të hidhem ke pishina këtu. Gjithsesi, nuk e di sa gjëra do gatuj këtu ke shtëpia e re. Gjuni 20 petra grupi se do merr një famë. O ti, shpërndaj çik live-in ti me, ku ç'ke? Se ka qef famën ai. Zotria. Shpërndaj çik live-in. Se vdes për i çik audiencë ai. Çoj çik live-in ku di ti. Po bomi budallë se 2 ditë jam tu se do ike prapë ke 10 euro që unë. Do harxhoj 1000 euro në Egjipt unë, budallaqe. A budallaqe. Po më dhimë së lekët. Zot na ruaj. Sha po na jap në dënim ai. Ta gëzosh, falinderit, falinderit, ishalla ju me shtëpi si kjo e imja do Zoti. E shaf sa e lumtur jam kur është shtëpia e bardhë, atje në Itali jam me shtëpi e zezë. Gjithërsin. Kur je e lumtur, je në ambient të mirë, të vjen dhe pozitiviteti. Arabi. Nuk kena akoma arab, kur të kem, do ju lajmëroj. E dini ju, nuk kam sekreta me ju. Jam sharja, do vi njoni tash i presoj për gjysmë orë, një orë sa ti në këto karët. Do bëj dush të mirë, do rruj kamët, do rruj sjetat e pidhin i kam rrujt, i kam bo me laser për këtë ditë. Edhe do bëj qef, do hap shalet edhe do bëj qef. Fola me njonin o zot, si do i tregoj gjithë gjërat e mia. Fola me njërin edhe gjithmonë që e bythën ose bythën e kam kështu pikë dobët, se e kam të madhe, e kam kështu. Edhe më tha, wow. Tani ka dalë moda re një, se s'duhet me i tregu gjitha, po vari lesht. Më tha mu, wow, mezi pres ta lëpi bythën një orë, më tha. Wow. Dikur e lëpinte piçka, tani... Njerëz, e dini se nuk jam unë, po nuk thash të gjora. E kështu po presim. Kam dhe shumë çuna të ri, jo goca, dhe kam dhe çuna të ri, nuk e dini unë. Jam, ja, ja, ja. Se ju s'besoni. Ja. Ja. Sa çuna kam unë këtu? Që më shkruajnë. Loj, loj. Ja. Ky është i funit. Ky po ma ngrefi çik me e qi. Ky. Sa i mirë është ja hëngsha bolet. Ja hëngsha orën. Keqen e orës tate, keqen e karit tat. I preferumi im është njëri. Edhe ky, edhe këta e du, edhe këta e du, edhe këta. O goca, mos më thuni që arabat s'janë të mirë. Si mund të ma thuni ju këtë fjalë? Pri se këtu ka një gjë që nuk duhet në dorë, ka shu alkool, këtu ka një kafe. Si mund të thuni mu ju që këto nuk janë çuna të bukur? Si mund të ma thush ti mu këtë? Si mund të ma thush? Ta do ta qi unë sonde, ky s'shpëton kë. Si mund të thuni mu ju? Ju akoma ke shqiptari, shqiptari pa flok, kokatror. I lodhur me AI, jo se ka verifiku me kare, shife. Është e verifikume. Tash i fotot i shoh që kanë shumë kualitet. Si më i ka me AI se na qive ropt. Qa mos i nxjerr mi gru se reklam po i bëj. Janë gjithë të çuna, ku t'ja hash karen për para? S'di ke qi për para, nuk di, këtë zjell, nuk di këtë zjell. Këtu nuk thot njeri jo, shqiptarët kanë pordh, kanë kajnë e vogël edhe kanë dhe pordh. A doni të shi këta pastrusen e pishinës? Këto e kanë gjithë nga 2 metra. Shqiptari shkret për zotin. Për zotin, pa brek mëth, pordhët na va. Fundi botës, vallaj, fundi botës. Unë kam gjetë lumturime, lumturinë time mes arabëve, o goca, më vje keq, më vje keq. Kur ta provoni një arab, do më kuptoni. S'ka si shqiptari, zemra, ka e ç'ke me te, ka që kur janë bo bythqima shqiptarët, o Floriana shpirt, tërbo zemra ime se më duhen lek. Që kur janë bo bythqimat shqiptarët, tash unë do bëj një sondazh. Floriana, gjuj çik ma fort o zemër, të lutem. Gjuj 20 petlla shpirt. Se më duhen 20 petlla. Do bëj një sondazh. A keni provu ndonjëherë arab po apo jo? Do bëj një sondazh për ju. Po qa shqiptari, më si shqiptari, lodhët në punë gjithë ditën, s'ka fuqi, me ngre brekt e veta. Po sondazhi këtu mi, sondazh, sondazh, ja sondazhi. Do votoni po apo jo? Ftyrë që qesh është po, ftyrë që qan jo. Keni provu ndonjëherë arabë, shkruni po apo jo. Qesh po, qan jo. Po apo jo, votoni. Keni provu ndonjëherë arab, votoni, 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 se du ta di. Keni provu ndonjëherë arab, po apo jo, po apo jo, po apo jo, mos gënjeni, mos gënjeni. Po apo jo, keni vot, keni hëngër ndonjëherë kar arabi. Keni hëngër ndonjëherë kar arabi, po apo jo, votoni, po apo jo, po apo jo, po apo jo. Tash i s'kan udhe tu gjithë bota se shumica janë parbona këtu mren. Keni qenë vetëm Shqipëri, s'keni hëngër kar zi. Keni hëngër ndonjëherë kar arabi, votoni po apo jo, po apo jo, votoni, votoni se po s'ka do koha, votoni se po s'ka do koha, votoni se po s'ka do koha. Keni hëngër ndonjëherë kar arab, po apo jo, kanë hëngër 37 veta kar zi. A ju lumt rroçka, ju lumt pidhi. Vetëm ju dini me qi në këtë botë. Këta 106 veta nuk kanë hëngër ndonjëherë kar në jetën e vet. Ky floku ça ka ky, më vjen keq goca. 114 veta nuk dini ça është seksi në jetë. Shkoni vizitoni. Shkoni hapni syt.